Që për ditës sot me ekipet e Akademisë së Futbollit Vllaznia nisën punën për sezonin e ri futbolistik 2023-2024. Ashtu siç për flitej edhe më herët, ky sektor shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me punën e moshave, i është nënshtruar një riorganizimi total të strukturave drejtuese dhe stafeve teknike. Sipas njoftimit përkatës të klubit të futbollit Vllaznia, bëhet ditur se ndryshimet fillojnë që në ekipin U21, ku vetëm pak ditë më parë u emërua Vjorisin Sinani, por vendimi më i fundit ka sjellë në krye të kësaj skuadre Ergi Borshin, I cili deri më tani ishte zëvendës trajner në ekipin e parë të Vllaznisë për kam Igen Memelit. Ndërkohë Vjorisin Sinani kalon në drejtimin e skuadrës U19. Pjesë e vendimeve më të fundit janë edhe emërimet e Flanners Çakut dhe Alsit Tafidit në krye të ekipit U17 dhe U16. Krahas trajnerëve të parë, drejtuesit kanë konfirmuar edhe ndihmësit e tyre, ku në ekipin U21 për krah Borshit është caktuar Fation Kadia, ndërkohë që në ekipin U19 trajneri I parë Vjorisin Sinani do të vijojë të ketë kolegun e tij Malvin Mac Cerovi. Këto janë ekipet e para që janë konfirmuar zyrtarisht me stafet teknike, ndërkohë që në ditët në vijim, drejtuesit do të zyrtarizojnë edhe emrat e trajnerve për ekipet e akademisë së moshave më të vogla. Sa I përket ekipeve U16, U17 dhe U19, është vendosur që puna me këto ekipe të nisë që sot, pasi edhe kampionatet e tyre nisin më shpejt. Në planet dhe projekte drejtuese të klubit të futbollit Vllaznia ka qenë emërimi një specialisti të futbollit italian në drejtimin e Akademisë së Vllaznia, por burimet pranë klubit kuqeblu bëjnë të ditur prishjen e akordit me të. Megjithatë, për këtë pozicion shumë të rëndësishëm të akademisë, drejtuesit kanë bërë të ditur se po studiojnë emërimin e një specialisti tjetër të futbollit shkodran apo nga jashtë, në mënyrë që t'i bashkohet projekti të ri të Akademisë së Vllaznia.